Përshëndetje për të gjithë dhe ju falenderoj shumë për prezencën. Njëherësh ju kërkoj falje për ndryshimin e vendit, lokacionit ku do të mbajmë këtë konferencë të përbashkët për shkak të kushteve atmosferike, kështu që ju falenderoj për mirëkuptimin. Urna kryeministër. Ju falenderit zonja presidente, të nderuar gazetarë, të dashur qytetar, sot kur në ndajnë saksisht një muaj nga zgjedhjet e reja parlamentare në Kosovë, jemi të gëzuar dhe kemi knaqësin që t'ju njoftojmë se do të garojmë bashkë në një listë. Presidenti janë në detyrë, zonja Vjosa Osmani dhe unë, ish kryeministri, me subjektet tona politike, do të na gjeni në të njëjtin vend e për të njëjtin qëllim. Kemi bërë marrëveshjen e parimeve dhe synimeve politike, të cilën porsa e nënshkruam këtu para jush, marrëveshje kjo për një shtet me drejtësi dhe pa korrupsion, për një shoqëri me shëndet, punësim e arsim për të gjithë qytetarët, pa dallime, diskriminime e favorizime. Në fushatën zgjedhore do të jemi dhe do të angazhohemi bashkë. Të shtunën e 16 janarit e dorëzojmë listën e kandidatëve për zgjedhjet e 14 shkurtit 2021. Viti 2020 ka treguar se Kosova ka nevojë për kryeministër të ri, por edhe për presidentet re. Ne e kemi presidenten, ajo e ka kryer detyren me përgjegjësi dhe dinjitet, e ka shprehur integritetin e institucionit dhe unitetin e popullit. Në këto zgjedhje që janë referendum, duhet ta rilegjitimojmë këtë. Sigurisht se kemi shumë punë përpara, por edhe një fitore të madhe. Jemi të zellshëm e të paloqshëm. Do të shërbejmë me prulësi për lirin dhe barazin e qytetarve, për progresin dhe suksesin e shtetit. Ju faleminderit. Faleminderit. Edhe njëherë të nderuar përfaqësues të mediave, është kënaqësi që nëpërmjet jush mund t'i drejtohemi edhe të gjithë qytetarëve të Kosovës. Marrëveshja që kemi arritur sot përfaqëson vullnetin e qytetarëve tanë. Sot përpara jush dhe këtu në kuvendin e Kosovës si tempulli demokracisë, ju njoftojmë për bashkimin tonë që shkon përtej bashkimit rreth një liste. Është bashkim rreth një kauze që ka synim një të ardhme më të mirë për të gjithë qytetarët tonë. Për dy dekada vendi ynë është udhëhequr nga një mendësi politike e gabuar. Dhe për ta ndryshuar këtë, ne do të garojmë së bashku në listën e cila do të flasë me zërin tuaj, do të frymoj siç frymoni ju, dhe e cila do të guxoj ashtu siç guxoni ju të dilni ballë çdo sfide. Kjo që është arritur sot shkon përtej emrave individual apo bindjeve ideologjike, sepse kjo marrëveshje në fundament ka qëllimet e përbashkëta. Atë të luftimit të kapjes së shtetit, padrejtësisë e pabarazisë dhe angazhimit për rimkëmbje, mirëqenie dhe dinjitet. Sot dhe për 4 vitet në vijim, por edhe përtej këtyre 4 viteve, ne jemi të vendosur për të luftuar në mënyrë të pakompromis kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në vend, për të ndërtuar një shtet që prioritizon arsimin dhe shëndetësinë, mbrojtjen e mjedisit dhe mirëqenjen e secilit e secilës nga ju, duke siguruar një rimkëmbje ekonomike të drejtë, gjithëpërfshirëse dhe inovative. Jemi të vendosur për të respektuar e mbrojtur kushtetutën e Republikës sonë, si dhe për të garantuar sovranitetin, integritetin territorial e rregullimin e brendshëm kushtetues të Kosovës. Të vendosur për një Kosovë ku secili mund të siguroj një jetë të dinjitetshme. Besoj që kjo e ardhme është jo vetëm e mundshme, por edhe e duhur me arritjen e këtij partneriteti, ku Albin Kurti do të jetë kryeministër i vendit tonë.
Kosova ka nevojë për një kryeministër që nuk dorëzohet përballë luftës së pakompromis ndaj krimit dhe korrupsionit, një kryeministër që nuk do t'i mbyll syt përballë padrejtësive, e që ka guxim, vizion, integritet dhe dinjitet. Që e vendos interesin e qytetarëve të vendit para çdo interesi tjetër. Ne zotohemi që këtë partneritet do ta ndërtojmë e zhvillojmë gjithnjë duke marrë për bazë rrugën e trasuar nga figurat më unifikuese të kombit ton. Do të punojmë bashkë në frymën e asaj që përfaqësuan Gjergj Kastrioti Skënderbeu, presidenti historik Dr. Ibrahim Rugova, komandanti Adem Jashari dhe gjithë familja Jashari, dhe duke kujtuar për herë sakrificën dhe vuajtjet e brezave të tërë për liri, e të gjithë dëshmorët e martirët që dhanë jetën për vendin tonë të dashur. Jemi një muaj larg zgjedhjeve, e kjo që arritëm sot reflekton pikrisht vullnetin e qytetarëve të Kosovës, teksa mbetet përfundimisht në dorën e tyre që të vuloset fati vendit tonë në mënyrë plebishitare me 14 shkurt. Na priftën bara, faleminderit shumë. Dhe Zoti Kurti është pjesë e marrëveshjes që ju tjeni kryeministër dhe Zonja Osmani presidente. Më me rëndësi se numrat është për çka po garojmë dhe çka përfaqësojmë në këtë garë zgjedhore, e cila, si që tha nga kryeministri, është më tepër se sa një garë zgjedhore, pra është referendum për të ardhmen e vendit tonë, pra përcaktohen jo vetëm 4 vitet e ardhshme, por edhe besoj 2 dekadat e ardhshme. Për detaje teknike, sepse këto vërtet janë teknike në krahasim me qëllimin që e kemi të përbashkët, do të njoftoheni me datën 16 kur edhe dorëzohet lista jonë e përbashkët. Spari mbështetja popullore dhe vullneti i qytetarëve është për këtë që po prezentojmë ne sot këtu. Në njërën anë, është i domosdoshëm rikthimi i qeverisës së mirë, me mua si kryeministër, dhe në anën tjetër, kemi presidentën në detyrë, e cila duhet të rilegjitimohet. Dhe 14 shkurti është referendum gjithë popullor për këtë gjë. Qytetarët na njohin mirë, e din se çfarë përfaqësojmë dhe për këtë ne do të angazhohemi bashkë pa pushim e pa kursim. Natyrisht do ta përpilojmë edhe listën e cila do të dorëzohet të shtunën ashtu si që kërkojnë afatet e procedurës përkatëse. Mirë nga Klan Kosova, a dihet sa vende pra do të ketë në listën zgjedhore iniciativa Zonës Osmani? Dhe një pyetje tjetër, a është përfshirë në marrëveshjen që sapo nënshkruat, a është folur për lidhjen demokratike, mundësinë e një bashkëpunimi me ta? Ne kemi mjaftueshëm përfaqësues në këtë listë për të arritur fitore plebishitare me 14 shkurt. Por lista dorëzohen me 16 januar, si që përmendëm. Marveshja është ndërmjet levizjes vetëvendosje dhe listës që udhëheq unë, pra ndërmjet këtyre dy subjekteve, ndërkaq natyrisht që për arsye procedurale nuk është arritur që iniciativa të regjistrohet, por kjo nuk e ndalon bashkëpunimin ton politik dhe zotimet të cilat i kemi nënshkruar ne sot, dhe po ashtu nuk e parandalon ngarimin ton në një listë të përbashkët zgjedhore. Pra nuk Lidhja demokratike nuk është pjesë e kësaj marrëveshje. Ne do të fitojmë mjaftueshëm besim qytetar për ta krijuar një qeveri dhe për ta zgjedhur presidentën e vendit nëpërmjet këtij besimi qytetar.
që t'i janë nga Syrinat. Kam një pyetje për ju. Nëse nuk certifikoni nga KSZ-ja, kujt do t'ja lini ti prej listës Vjosa Osmanit, me qenë se nga burimet tona kemi raportuar që do të ketë numrin 2 në listën e juaj, si dhe pyetja tjetër ka të bëjë, a do e pranoni ftesën e zotrit Hoxhaj për debat televiziv? Ne do të garojmë bashkë, që të fitojmë bashkë, edhe jemi bindur që do të fitojmë bashkë në këto zgjedhje që janë më shumë se zgjedhje, për shkak se janë referendum. Që nga 29 nëntori i zgjedhjeve lokale në Padujev, në Lap, në Besion, në Kosovë nuk ka më zgjedhje, sepse ka referendume. Edhe me 14 shkurt, nuk është më ajo situata e vjetër me cilën parti. Është një referendum ku qytetarët përcaktohen masivisht për një zgjedhje e zgjedhje të thjeshtë. Keni partitë e vjetra të regjimit që në vitin 2020 refuzonte të shkonte, edhe keni ardhmërinë përpara në mënyrë që edhe ta nxjerrim shtetin nga kriza shumë fesht, por edhe ta vendosim në binarët e progresit demokratik e euroatlantik. Pra nuk janë zgjedhje me parti. Kjo është referendum. Dhe si që është dëshmuar në 29 nëntor të vitit kaluar, do të dëshmohet edhe me 14 shkurt të këti vit. Tash, pengesat të ndryshme me siguri që dalin rrugës, por ato nuk në ndalin asnjëherë, qofshin të aspektit të interpretimit juridik apo asot e tjera politike. Pra nuk ka më pengesa që janë të pati kaluashme. Andaj, unë nuk mund të përgjigjem në pyetjet me nëse për gjërat që nuk të ndodhin. Sepse nuk ka pengesa që në ndalin më. Është e vërtet, sepse është evidente që në Kosovë ka një garë të ashpër midis dy partive të vjetra. Kjo garë është për vendin e dytë në zgjedhjet e 14 shkurtit. E në atë garë, asun, as zonja presidente, as kemi që ka bëjmë, as kemi që ka kërkojmë. Besoj që ne e sqaruam disa herë, por me që ka nevojë sërish, pra po do të kandidojmë me Zotin Kurti për kryeministër dhe për relegjitimim të presidentës, pra do të jem unë personi që do ta kërkoj këtë relegjitimim, sepse presidenti vendit përfaqëson unitetin e popullit dhe ky unitet më së miri sigurohet nëse kthehemi te ky popull dhe kërkojmë mendimin dhe qëndrimin e tyre edhe rreth presidentit. Ne jemi plotësisht të vedishëm për procedurat në kuvendin e Kosovës. Mirë po një president që ka legitimitet popullor, presidente në këtë rast, më së miri e përfaqëson pikrisht këtë tipar kushtetues. Pra, do të garojmë pikrisht ashtu siç e përmendët edhe ju. Unë po e ritheksoj që me metodat e vjetra nuk mund të bëhen zbulime të reja për këtë vit. Nuk është situatë e një shumësie partisht të barabarta të cilët mund të synojnë vendin e parë. Kjo tashmë është e qartë dhe sa i përket shumicës dërmuese. Ne nuk garojmë për vendin e parë.
Ne me 14 shkurt duam ta vullosim, konfirmojm, vërtetojm, dokumentojm që jemi shumicë dërmuese edhe në parlament, sikurse që jemi në popullsi. Prandaj po them është referendum. Ato çështjet e garave midis kandidatëve për kryeministra i përkasin të kalumës. Prandaj ata po flasin me mënyrat të së kaluarës sepse kanë ngecur aty e duan të na kthejnë që të gjithë neve atje. Po kjo nuk është e mundshme më. Pas 6 tetorit 2019, pas 3 shkurtit 2020, pas 29 nëntorit 2020, nuk mund të flasim për 14 shkurtin, thuse bëhet fjalë për vitet 2018 apo më herët. Në Kosovë ka ndodhur diçka e madhe. Populli është vetëdijsuar si asnjëherë në Kosovën e pas luftës. Procesi demokratik elektoral është aty për ta dokumentuar një gjë që tashmë ka ndodhur. Nuk do të ndodhë asgjë e re në të ardhmen. E afërt elektorale. Ajo tashmë ka ndodhur. Edhe mbështetja popullore, edhe vullneti qytetarëve është për këtë binom që e keni para jush. Ne këtë synojmë që pa vënesa e pa pengesa ta vërtetojmë me 14 shkurt. Kaç. Nuk janë këto zgjedhje, është referendum. Është fati i gjeneratave edhe brezave të ardhshëm që s'dëshirojnë më të jetojnë në të kaluarën e hidhur. Me 14 shkurt ka referendum. Zotri Kurti, nëse mundem, zyrtarët e Lëvizjes Vetëvendosje javën më parë kanë deklaruar se kandidati që do të propozohet për president nga radhët e vetëvendosjes do të marrë më shumë se 81 vota në kuvend. A e keni pasur fjallën në atë kohë që kandidate për presidente të jetë Gjilsa Osmani dhe nëse jo, kush ka qenë kandidati që ju keni synuar që do të marrë më shumë se 81 vota në kuvend? Zonja Osmani, a prisni që të merrni 81 vota ose të keni kurumin për 81 votave në sallën e kuvendit? Populli i Kosovës vën e rikthimin e qeverisjes së mirë të pranverës 2020. Populli i Kosovës nuk konsideron që nuk ka president shteti Kosovës. Mendon se zonja Gjosa Osmani është presidenti i tyre. Dhe këto zgjedhje plebishitare të 14 shkurtit janë për të rikthyer qeverisjen e mirë në anë dhe për të rilegjitimuar presidentin që do po. Nuk kam që ka të shtetë besoj që kjo përgjigje ka shumë lena dhe përbyetjen e dytë. Që i bie rezultati vullnetit qytetar të 14 shkurtit do të prodhoi në votat e nevojshme në kuvend edhe për zgjedhjen e qeverisë edhe të presidentit. Këto janë pritjet tona dhe këto janë shpresat tona dhe shpresoj shumë që qytetarët do të na bashkohen në këtë kauz. Zotri Kurti, a keni bie të kuqe me partitë të tjera dhe a do të ketë koalicion të mëshëm pas zgjedhjeve me Partinë Demokratike të Kosovës? Përveç nuk mund të përgjigjem thuse bëhet fjalë për shtatorin e vitit 2019. Unë jetoj në vitin 2022. Kjo është referendum. Pyetjeve të vitit 2019 s'mund t'ju jap përgjigje të vitit 2019. Falni. Te populli i Kosovës, te shoqëria kosovare ka ndodhur diçka e madhe. Viti 2020 është vetë e rëndësishëm historik. Dhe 14 shkurtit të avullosë këtë. Nuk mund flasim më për pluralitet partish, po për referendum qëtë popullor, që ndonë se i vënua me gjitha të mbahet në këto zjetë të prakosh në 14 shkurtit. Kuta, unë të kytit e kime një së një kësra, a jenë të di që kënë marrë 81 vota, aksa du në gjithë presidentin, sepse kemi të gjuhë eksponente partisë e juaj që
Po, jeni të ushku për 50%, për 60% deputat, për 65%, s'ka përmendur askush. Në bazë kësaj logjike, çfarë më thoni sot, vjen që jeni të kërku 80% deputat në zgjedhjet e 14 shkurtra. Këtë gjë mos mire do të dihet në rëmjën e vonë të 14 shkurtit, saktësisht numri deputet. Por nëse dikur kemi synuar të dalim të parët, e më pas të jemi shumicë, të ashtë qartë azi për stabilitet shtetërorë, për zhvillim, demokratizim, e drejtësi, në duhet shumica dëmose, në duhet shumica e cila nuk lejon asnjë pengesë në konsolidimin e institucioneve. Dhe unë besoj që këto do të arrijmë. Por nuk më takon mua të bëj saktësinë e parashikuesit, por vullnetin e politikanit që duhet të shërbejë qytetarët. Nuk është se ne duam gjithçka të jemi vetëm ne dhe vetëm ne. Nuk është që ne në të ardhmen edhe me ata që do të jenë deputet që nuk janë nga ky projekt i Unitë të Bashkët, nuk do të bashkëpunojmë. Mirë po, 14 shkurti është datë e referendumit dhe më pastaj nuk besoj që do të ketë kur fakt vështirësish që pas zgjedhjes së qeverisë ta kemi edhe rilegjitimimin e presidentes. Nuk është duke u përdor holli, por ky është vendi ku zakonisht marrveshjet e bashkëpunimit politik janë nënshkruar edhe në të kaluarën. Ky kuvend i takon që të gjithve dhe mbi të gjitha i takon qytetarëve të Kosovës. Kuvend është shtëpia e popullit të Kosovës dhe se cili prej nesh kemi jo vetëm çdo të drejtë, por besoj edhe obligim që në respektim të institucioneve ti bëjmë këto marrëveshje transparente para jush këtu. Ne e kishim planin që ta bënim këtë tek shtatorja e Skënderbeut, duke e ditur se çka përfaqëson, për shkak të kushteve atmosferike erdhëm këtu. Mirë po, siç e dini, gjithnjë marrëveshjet e bashkëpunimit janë nënshkruar edhe në kuvendin e Kosovës, ndoshta në pjesë të ndryshme të kuvendit, por kanë qenë këtu. Pra ne nuk e bëm në nënshkrimin e marrëveshjes, asë në zyren e kryetarës së kuvendit, asë në zyren e presidentit së kuvendit, po e bëm këtu në vullë në kuvendit, që në përket neve e që të se e përket në ju. Po, kësaj rove, pati reshjet në vatë borës, borë abonon gëdimën, po pranvera është hashtë. Çfarë do ndodhë në marrëveshjet e Washingtonit, që nga që janë nëshkuar në shërbim legal nga qeveria e Kosovës? Ku për hir të këtyre marrëveshjeve u bëhet ushtruar edhe të ndrohet liçeni të Unionit, emri në liçenin tonë? Po tash jemi në kohë optimizmi gjithë popullor dhe do të thosha që ajm dakordim i dy fesh unilateral i 4 shtatorit të vitit kaluar në tekstin që i korespondon të palës kosovare mos mire është lexuar nga fundit të pika që fletë për njohjen e Republikës Kosovës nga Izraeli e më pastaj nuk ka forca të mira më të. Të nderuar dorëzo, faleminderit për pjesëmarrjen. Besoj që ditën e ardhshme do të keni mundësi për pyetje të tjera.